Shumë si është vendi më i pasur për ujra. Se ka, ka qiluar shumë mirë. Se ne e ka dhe emrin Lumas, apo jo se është Lumas? Ne e ka dhe Lumas. Dhe për Sinecin, unë nuk e di se si ka ngjeru emrin Sinec, por në legendat që tregonin plejt për para, këtu nuk ka pasur këtu në Sinec. Një qoban asaj kohë, që ishte 300 kokë dhenë, ka qenë 2 km më lartë, që ishte një pelë, u jepte me kova deleve. Pra s'ka pas ujë, nga doli ujë? Po priti ata ta shpjegoj unë. Pasaj erdi emri Sinec, se si ka ngellë nuk e di, erdi këtu, gropa ishte. Mori dhe pak këtu pak ujë, mbaroj, i ngordën gjysmat e dhendet. Po mirë morë zotë, ta po, dhendë mi ngordë, ta po po deze unë. Atere plasi Sineci. Të e ngojdhënat e bukura për Sineci. Po, e nëzori zotë. E një historit lashta këto, du t'jenë qindra vjetrare. Ka na i mjesht 800, në mjet 800. Pasaj erdhën plejtan, dhe Resuli Gjina Kremshi është, fisi Resulit, dhe fisi jon, ma dje dhe Langos ka natura. Pra doli uj, u populua zona. U populua, kur erdhë fisi jon, katër familje ishi këtu. Pa shumë sa është bërë Lumas i tani.